Lëvizje e lavës në nëntokën e Islandës ka shkaktuar më shumë se 2100 tërmete në 28 orët e fundit. Intensiteti lëkundjeve sa vjen e shtohet gjdo orë, ndërsa bashk me to rritet edhe frika për një shpërthim të fuqishën vulkanik. Shumica lëkundjeve janë djerë në gadishullin e Reykjanës, në jukë të vendit, ku shumë rrug janë qarë. Banorët të cilët u evakua nga zonën nga e premtje javës e kaluar, u lejuan të këthejshin këtë të hënë në shtëpit tyre për të marë kafshët dhe sendet e tyre me vlerë. Njarjet të tila si këto që po vjen reaktualisht në Islandë, nuk janë përjetuar prej 50 vitesh, kur një shpërthim vulkanik shkaktoj dëme të shumë të në qytetin Vesman e jarë në ishullin Hemaj. Islanda është një nga rajonet me aktivitetin më të lartë vulkanik në botë me rreth 30 zona aktive, por ndërsa në Islandë pritë shpërthimi vulkanit në Itali et në uzua këtë mbrëmje, 700.000 vjeqari vjetër, vulkani më i madh aktiv në Europë, ndryqoj qëllin me shpërthimin e shatërvanve spektakolar të lavës, Fenomenet shpërthyese janë shoqëruar edhe nga rritja konstante nivelit të dridhjeve të etnës, që sinjalizon ngritjen e magmës, rjedhja e lavës e etnës, mund të shien nga kilometra lërgësi, ndërsa avionët që kanë kaluar në rajon janë paralemruar për aktivitetin vulkanik.